Pikërisht 50 vite më parë, me 9 janar 1968, në salën e Pallatit të Kulturës Aleksandër Mojsiu të qytetit të Durrësit, është vënë në skenë një vepër madhore artistike, opera Bita e Skënderbeut. Ajo realizuar gjitha nga amatorë. Opera u kompozuar nga Abdulla Grimci me libret të Matij Gjelucit. Dirigjenti i saj Ermir Dizdari sill në kujtesë pas 50 viteve vënien e saj në skenë dhe jehonin që pati në atmosferën festive të 500 vjetorit të Skënderbeut. Edhe në atë kohë, me 500 vjetorin përgatitjet fillon një vit përpara, që në vitin 1967. Aktivitetet ishin shumë ndojshme në fushën e artit, të kulturës, po dhe të muzikës. Në atë kohë u shkruajtën dy opera. Njëri kishte Prengjakova me Lazar Siliqin, libretist, edhe Vu Teatri i operës në 17 janar, dhe operën tjetër e shkruajti Abdulla Grimci me tekst Matij Gjelucit. Kjo ajo u shfaq premiera e saj u dha me 9 janar në Durrës. Sigurisht ishte një iniciativë që edhe kur e kujton sot se duket akoma si një çudi që të gjithë absolutisht amator të qytetit Durrësit e përballojnë edhe solistët, edhe orkestra dhe grupi valleve dhe një kort fëmish. Këto ishin struktura e gjithë operës që u realizu si së thash me shumë sukses. Ajo opera u dha me 9 janar dhe u dha shumë herë në qytetin e Durrësit, u dha në Shijak, u dha në Korç, në Elbasan, u dha në Shkodër, dhe 15 rjesht pastaj u dha në skenën e teatrit të operës dhe baletit në Tiranë. Në të gjitha këto, me një sukses të jashtëzakonshëm, do të thonë po çojmë gjithmonë për atë kohë. Rolin e Skënderbeut në këtë operë e ka luajtur Napoleon Lalla, një person me kulturë poliedrike, me mjaft veprimtari në jetën ekonomike dhe politike të qytetit. Skënderbeun e luajti Napoleon Lalla, në një figurë, a ishte dhe basketbolist, i gjatë, nga që një trukë, shu dhe figurë e Skënderbeut, ti ishte, a i realizoj edhe vokalisht, se kishte za, kishte kjenë kor, vazhdimisht në korin e gjatë gjithë kohës në qytetin e Durrësit, por figurat ti ishte fantastike, ishte një figurë nga që e madhe. Pasta ishin në role tjera që Mal Kartusha kishte Shpëndin, Satira Fezoli kishte Gjeto Curin, edhe një nga aktorët kryesor të operës. Bardhën e kishte Ferial Kamata, një puntore në të shfimit në atë kohë, që realizoi një soprano që u habitën të gjithë. Opera Bita e Skënderbeut u vu në skenë me kontributin rreth 200 personave. Ajo ka mbetur tashmë përjetësuar në kujtesën qytetare të Durrësit.